Universiteti Vitrina. Tregoje veten. Mund të jemi në aspekti ekonomik. Kjo është fakti që këto vende duke qenë se janë të integruar në janë të integruar me disë njëri tjetër eliminohen krizat e ndryshme. Sepse nuk me ndohet ma për shtetet e ndryshme, po me ndohet që këto shtetet pavësi se kanë konfliktet të tyre territorial, po tregun, tërsin e tipa, tregun financiar, me ndohet se një treg i vetëm dhe ka efekt për gjithë shtetet, pra nuk me ndohet në mënyrë të veçantë, por me ndohet si një i vetëm. Shmangë gjithashtu lufta dhe ndryshme që mund të ndodhin për shkak të konkurrencave që mund të kenë kompanitë ndryshme të tjera në rast, sepse i lirshëm, pra tregu është i lirshëm dhe është kërkesë oferta që bashkëvepron për suksesin e një kompanie, për blerjen e produkteve të ndryshme, pra konsumatorët tashmë janë të lirë të blejnë dhe të sillin produktet e tyre, gjithashtu edhe kompanitë janë të lirë të konkurrojnë me njëri tjetrin për shkak të bashkëveprimit të kërkesës nga ana e konsumatorëve nga oferta që ata bëjnë në treg. Por realisht ne deri tani pam kush mund të ishin disa nga përfitimet përkatëse. Por kush mund të jenë disa ka pengesa dhe cilat vendet mund të kenë me njëri tjetrin. Pengesat janë sepse dëmtohen në mënyrë të drejtpërdrejtë, vende të cilat nuk janë pjesë e këtyre marrëveshjeve përkatëse. Do të kenë kufizime të ndryshme pra. Por se përket importimit të këtyre produkteve në këto vende anëtare, do të kenë tarifa apo kuota të ndryshme doganore, pra duke mos i lejuar që këto vende të jenë të konkurrueshëm në të tregun të global. Tjetër është aspekti i cili diskutohet shumë ora, pra është aspekti i humbjes së suverenitetit. Do të thotë që vendet duke integruar me njëri tjetrin lejnë me një anë traditat e tyre të ndryshme për prodhimin e produkteve, aspektin ekonomik, por gjithashtu jo vetëm aspektin ekonomik, por edhe aspektin social, kulturor, pra shkon në një unifikim total, pra duke u globalizuar, jo vetëm ekonomia, por duke u globalizuar edhe kultura, duke u globalizuar edhe aspektet e tjera. Kështu që disa vende hasin vështirësi për të qenë pjesë, për këtë arsye, për të qenë pjesë anëtare, për faktin që nuk duhet të humbasin suverenitetin e tyre dhe nuk duhet të globalizohen për shkak të këtyre arsyeve. Argumenta mbi integrimin ekonomik, pra përfitimet e kostove të integrimit përkatës. Pra, duke qenë se vendet integrohen me njëri tjetrin, kostet e prodhimit të produkteve duhet më i lirë, pra siç e përmendëm, duhet më i lirë, për shkak të mos pasin e kostove shtesë në këto tarifa doganore përkatëse. Normalisht vendet që janë pjesë anëtare përfitojnë duke marrë produkte më të mira, me standard më të lartë edhe me çmime më të ulta, krahasuar me vendet të cilat nuk janë anëtare, sepse produktet do të kenë një çmim më të lartë dhe nuk janë të konkurrueshëm. Nuk janë të konkurrueshëm në vendet anëtare përkatëse. Tjetër është ulja e çmimeve, pra ulja e çmimeve të importit. Pra, ulën çmimet e importit përkatës tarifat edhe të ndryshme. Rritë konkurenca dhe ekonomi të shkallës. Pra duke qenë se tregu kalon në një treg të vetëm, pra një treg global, bëhet mundur që kompanitë të konkurrojnë me njëra tjetrën në bashkëvepërimin e ofertës si edhe në treg dhe kërkesë nga ana e konsumatorëve përkatës. Pra kjo do të lejojë mundur dhe do të krijojë mundësinë që gjithashtu me të njëjtën kapacitet që kanë në dispozicion kompani të prodhojnë një vend më të lartë produktesh, pra prodhojnë më shumë produkte, dhe të krijojnë mundësi pra që të përfitojnë nga ekonomia e shkallës, duke ulur kostën e tyre të prodhimit. Duke ulur kostën e tyre të prodhimit, sepse tregu bashkëpunimi është më i madh, do të krijojnë mundësi një marxhi fitimi më të lartë. Krijohet gjithashtu produktivitet më i lartë. Pra, kompani angazhohet dhe përpiqen maksimalisht për shkak të konkurrencës që është, që kursejnë në kosto, të kursejnë në kohë, të prodhojnë produkte me standard më të mirë dhe krijojnë mundësi që të jenë të konkurrueshëm në kompetitiv dhe produktivitet dhe lejojnë që kompanitë të përfitojnë. Pra kompanitë që janë pjesë anëtare këtyre vendeve do të përfitojnë.
Tjetër aspekt është rajonalizimi ose nacionalizimi, taj që vëmendën pak më lartë. Pra në momentin që bëm pjesë të avendet në ndryshme, apo të e ndryshme, në shkuaj ma veshë aspektin ekonomi, pak a pak pra shkojnë, një dhe në globalizimin. Vendën nuk shkojnë, jo vendën që shkojnë në globalizimin ekonomik, po shkojnë dhe drejt globalizimin të politikeve dhe ndryshme, që ndjekin tërësi në globalizimin e kulturave të tyre, e tjera në atë duke humbu, traditët e tyre tradicionale që vendet i kam pasur dhe në këto momente. Nëse referohemi, shkallës viteve në cilën vendet kanë shkuar marrëveshjet integruese të caktuara, vitet 40, pra 1947, 1997, kam pasur marrëveshje më të madhe, pra që i përket pas mbarimit të luftës dytë botërore. Pra. Pas i luftës dytë botërore, mbaroi, vendet e panë të arsyeshme dhe gjykuan dhe arsyetuan që duhet jemi pjesë, duhet të shkojmë marrëveshje përkase në mënyrë që të përfitojnë në aspektin ekonomik, por të eliminojnë gjithashtu luftra që kishin ekzistuar deri në moment, pra luftra që lini herë pas here. Në pas sot kemi nivel më të ulët, pra kemi nivel i cili është më i ulët krahasuar me shumë vite më parë, pas mbarimit të luftës së dytë botërore. Nëse do i referohemi Bashkimit Evropian, Bashkimi Evropian sot përbëhet prej 28 antarësh. Pra, antari i fundit i cili është pjesë e Bashkimit Evropian është Kroacia, pra është në kohën e 2013, Kroacia u bë pjesë e Bashkimit Evropian. Pakti që krijimi i Bashkimit Evropian dhe diskutimet e shumta janë nëse Bashkimi Evropian do jetë një superfuqi si SBA-ja, do jetë mbi SBA, apo do jetë në këtë nivelin cilë e ndodhët sot. Të janë debatën në cilat diskutohen dhe interpretohen që edhe Bashkimi Evropian pra synon të bërë si SBA-ja. Nëse do i referohemi evoluzionit të Bashkimit Evropian, Bashkimi Evropian pra është rezultat fakti vendeve për të krijuar paqe me njëri tjetrin, sidomos në Europë, pra pas mbarimit të luftës së botërore, pra për të krijuar mundësinë që vendet mos kishin më luftra të ndryshme duke pasur shkatrime jo vetëm ekonomike, por gjithashtu edhe pra shkatrime të ndryshme njerëzore. Gjithashtu, tjetër fakt arsye ose arsye dytë e krijimit të Bashkimit Evropian lidhet me faktin që Shtetet e Bashkimit Evropian duhet kërkoni që të kishin një peshë të rëndësishme në këtë tregtim botëror. Pra të ishin vende që zinin një peshë të rëndësishme dhe të ishin dominant në tregtimin e ndryshme botëror. Traktati i parë, i cili lindi pra që ishte heqja e disa tarifat e ndryshme doganore, ka qenë traktati i Romës pra me krijimin e Bashkimit Ekonomik Evropian, ishtë në vitin 1957. Ndërse Bashkimi Evropian, pra që kemi sot, është krijuar në vitin 1994. Fakti Evropian i cili është krijuar në vitin 1987, thekson që vendet që janë pjesë e Bashkimit Evropian, dhe që do jenë ta pjesë e Bashkimit Evropian, do të punojnë pra si një treg i vetëm, do të kjojnë një treg i vetëm duke pasur një monedë të vetëm, pra që sot është euro. Sot, Bashkimi Evropian kërkon që të zjeroj kufit e ti, pra të zjeroj tregun e ti, si të zjeroj në lindore. Aktualisht, në Bashkimin Evropian kemi një popullsi paraprësisht edhe 450 milion banor, të cilat kapin një GDP rreth 11 trilion euro. Pra, së fundi, pra, përveç Kroacisë, e cila ishte 2013 dhe 2007, kemi pasur Bullgarinë dhe Rumaninë, do të shikojmë pra nëse për Turqinë pra do jetë edhe kjo pjesë e Bashkimit Evropian,
se afli, practic, în lumele în două ce mă închie, dar el ies pe bășchimea europeană. Spune atunci, ia. Por, vet bashkimi evropian, pra si monet, e vetme është euro. Është euro e monet e cila unifikon gjithë tregjet e bashkimit evropian për kallës.